kamaruar mjekësit përgjithshme, kam rreth 2 vjet pa ka shumë që punoj në spitalin e Lushnjës si mjek urgjence, se mendova dash po rikthehem në vendlindje 30 çik me shtëpisë, edhe t'japi kontribut në vendlindje. Edhe këtë, do me të shumë. Më shkruajte një koment që më bëri shumë përshtype, më erdhi shumë keq, më preke me atë komentin. Po punojmë në një lloj situatë shumë vështirë, domethënë, nuk është se do të mbitheksoj këtë vështirësinë edhe vdekjet e gjitha me radhë, se edhe njerëzit janë shumë të lodhur, domethënë, nga gjitha këto. Po ama po punojmë kushte shumë të vështira. Ma merë mundja, si do mos besojnë në Lushnjë janë kushtet edhe më keshë në Tiranë, apo jo? Po. Do më thënë, nëse në Tiranë janë keshë, në Lushnjë është për te imaginatës. Pa, a mund të ma shpjegosh pak që nga fillimet e Covidit, se si u balafaqove, do më thënë, si, a ishi të përgatitur, qëfar vështirësir, si është dita jote, apo dita e një mjeku në Lushnjë, dhe sa e vështirë është tani kjo situatë, sa e ka vështirësuar punën tuaj, qëfar ndodhë të më konkretisht? Atëherë, ne mjekë urgjencës tu i kemi turnin nga 12 orë, do më thënë, praktikisht fillon turnin në 8 mëngjesit, mbaron 8 darkës, ose në 8 darkës dhe 8 mëngjesit. Filloi pandemia, në gjeti shumë pa përgatitur, nuk kishim maska, s'kishim doreza, s'kishim ato veshjet mbrojtëse që na duheshin dhe të gjitha, do më thënë, u arritën ato mbas kohësh me shumë vështirësi. Në fillim jemi mundu të përshtateshim ato që kemi, ti marrim maskat ose ti bëjmë vetë. Sajoni lloj farë mënyrash, do më thënë, me sajoni mask që mund në mbronte në fillim, sepse nga shteti normalisht nuk është se na je pej shumë. Do më thënë, edhe tashi që po flasin dhe që jemi në kulmin e pandemis, ne na vjen vetëm një mask, do më thënë, shumë tot, më falë. Jo, pëse, s'ka problem, nuk më shetë shumë maskja farë. Edhe, do të thënë, na japin të maska që janë shumë, nëse kam një aty do të tregoj pastaj shumë hollë, shumë me pak. Pra këto janë maskat që përdojnë. Po mirë, ka për mjekët, kam parë që në farë do të ketë maskat të përdojnë. Do të thënë, që është, po të shofë është nga afër, është shumë e hollë, nuk kanë një lej funksioni, s'ka të të gjërë një vjetë të. Po mirë, ti si i gjukon këto ka, sepse në përgjithësi duhet këtë maska specifika, po jo, për mjekët, sepse ju ba afaqoni konkretisht me të drejt për drejt. Po, duke që në urgjens, neve që kur ka filluar pandemia, dhe më thëmë, potencialisht dhe rast që vjen urgjens është i prekur nga Covid-i, dhe nëse nuk mund të adim, nuk mund të ndajmë do të se disa janë pashenja, disa jo, disa mund të kënë temperatur nga infekcioni urinar, disa mund të kënë temperatur që i ka fillu Covid-i dhe triazhimin, dhe më thëmë, darjen e partë pacientve, bëjmë ne që përballemi në urgjens me ta. Duhet këtë normalisht maska më specifike, maska mbrojtëse më të mira, po që këto janë kushtet. Do më thënë, nuk është dhe ne po pretendojmë shumë se dim vëndin në cilin jetojmë, kushtet që kemi dhe gjitha, po që duhet ishte vënd që këmë shumë rëndësi masave mbrojtëse për mjekët, se tek e fundit është dhe një problem që në qofë se tim si shtetë mu pëmbron me këtë lojforme, dhe unë infektohem dhe nuk e di, unë jam për ditë në punë dhe jam, duhën, e riskoj më shumë populatën duke osmurve dhe duke punu, se sa një person tjetër që dhe është më pak kontakt me njërzit. Në të dëmjetor që unë ne bëjmë rreth 50 raste në ditë, në ditët më të këqia. 50 raste në ditë? Jo, do më të shmërishë Covid, e kam fjallën 50 pacientë që vinë vizitohen, dikush për matë e tensione, dikush për diçka tjetër, po që është to. Po mirë, orari jotë zyrtarë është dëmjetor? Dëmjetor. Më është bërë një përshtatje me kolegët para se unë të vijam punë, ka pasion të etor, po nuk e di për qështje të rritës disit pagës mujore, punoj më shumë, nuk është se kanë, thjesht punoj më shumë, dhe më thënë se ta logaristës nuk është shumë e lartë, rogo. Jo, po mirë, ka njërës që janë, që vinë nga paniku dhe nuk kanë ndonjë simptom, dhe më thënë, si e shef tani, si po e përjetojnë dhe njerëzit dhe qytetarët, besoj se në Lushnjë është diçka më, me veçantë ja blen të flasim pak më shumë për zona pak më të pak më periferike se sa Tirana, sepse mbas në Tiranë ka një tjetër lloj kontingjenti njerëzish që kanë edhe pak më tjetër lloj formimi, ka më shumë spitale, ka më shumë urgjenca. Po si çfarë sheti atje gjatë punës tënde, sidomos të 9 muaj, gjatë tyre 9 muajve më shumë? Po, do me tha në, unë shof një munges të kësuar edukate shëndetësore të njërzit, nuk kanë dhe shumë faj se ku do e marrin dhe këta, do me tha në kush për e thot, por edhe një frike madhe normalisht në lajme që po të gjëmë për di, që njërzit zdin ku t'i besojnë, dikur të gjëmë familjarë, duhet marrin këtë dhe mjekimi, dikur të gjëmë një mikë që ka shkon t'i ramë për shumë me Covid se shkëthyrë, më dhe kanë frike dhe të shkojnë atje, për shumë rraset me Covid,
që zgjidhen dhe të trajtohen në shtëpi, e zgjidhin vetë, sepse nga spitali ofrohet mundësia për shkuar deri në Tiranë për të trajtuar aty, se ne nuk jemi spital Covid, domethënë, që duhet të ishim normalisht, sepse më është rasti sa përballemi ditë që janë Covid me tampon ose jo. Por nuk jemi, kështu që jemi detyruar që rastet që janë rënd, që janë me saturimin dhe me nivelin e oksigjenit 90%, 90%, i çojmë në Tiranë sipas edhe miratimit të pacientit apo të familjarëve. Po asistencë psikologjike ka? Ah, sa mirë do ishte. Do ishte shumë mirë, do ishte shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme, domethënë për pacientët, po vetëm për pacientët, po dhe për ne, sepse po bëm burnout nga dita në ditë, nuk po edhe ne nuk jemi shumë të qetë, domethënë me ato që përballemi, po nuk ka. Të paktën spitali ku punoj nuk ka. A ke ndonjë zgjidhje në kokë për shkak se njeriu dhe mendon se si mund të ishte më ndryshe? Ke ti ndonjë sugjerim si mendon ti se mund të rregulloj këtë situatë? Po, do për shembull, domethënë një ide mirë do ishte që të hapeshin spitalet rajonale dhe bashkiake, ne jemi spital bashkiak konkretisht, të hapej dhe të bëj Covid, të hapeshin më shumë shtretër, ndoshta të vijë një çadër jashtë për pacientët që triazhoheshin, sepse ne kemi vetëm një urgjencë, një korridor, kemi domethënë diku te 11-12 shtretër, po që me atë lloj kapaciteti të vogël ti nuk e ndan dot një person që vjen me sëmundje të zemrës, do detyrohesh ta fusësh një person që mund të jetë me Covid, se që nuk është mirë për asnjë nga të dy, domethënë që të rinë afër e afër me njëri tjetrin. Pastaj asistenta psikologjike do ishte një ëndër për të gjithë aty. Po mundohemi ta bëjmë ne me pacientët, po dhe ne ndonjëherë jemi aq të mbingarkuar sa nuk kemi aq kohë sa t'i kushtojmë çdo pacient ikonën e vet, sepse normalisht ai secili person individualisht përjeton ndryshe ato gjërat e veta dhe secili dëkon e vet më marr, po nuk e kemi dot. Nuk aq mundemi. Më vjen shumë keq. Po këto bombulat e oksigjenit, se aty edhe pa të mundësi që të flasim. Më duk shumë me habit në shumë lahtarshme, më thënë drejtën se çfarë po bëjnë njerëzit, sidomos duke blerë bombula oksigjeni kot. Po, është e tmerrshme, domethënë, njerëzit si thash domethënë nuk janë të gjithë që dëgjojnë dhe këshillën e mjekut, të gjithë dikush e merr se thjesht ka frikë dhe do ta ketë aty, sepse para një javë, dy javësh kishim një fluks të madh pacientësh, edhe në një moment caktuar ata që nuk donin të iknin Tiranë dhe donin të rinin në shtëpi, u thohej që duhet të gjesh një bombull oksigjeni, do ta gjeni vetë normalisht se ne ku vetëm në spital ofrojmë oksigjen, nuk kurse mund ta ofrojmë në shtëpi. Dhe gjeni kontaktet ndryshme për të marrë bombullat e oksigjenit dhe erdhi moment që nuk ishte më. Domethënë ishin diku te nuk e di 20 bombla ndryshme dhe ishin të gjitha të marra dhe pacienti 21 nuk ishte ku ta merrte bombullën. Kush e thot pacientit se si përdoret bombulla? A shpjegon mjeku? Ja shpjegon ai që ka bombën, që ka aparatin e bombës. Kështu neve domethënë ne nuk është se jemi merrim montimin e bombës, ose nuk di të montoj një bombël, por në momentin që është e montuar i them me sa litër oksigjen tjet, kaq deri këtu. Për montimin pastaj nuk ka besim. E di domethënë, është situatë e tmerrshme, nuk është një situatë e lehtë. Po mirë, besoj, e ke ndjekur pak edhe zhvillimet në përgjithësi, zhvillimet politike tani, ka e parë edhe presidentin që shkon në për ditëlindjet e VIP-ash, pa mask, edhe gruan e vetë, që pas ka kaluar dhe Covid dhe nuk i ka thënë njerëzve. Se si, pas ka Covid për të, se ta është të se gëzë kamë. Nuk e mora vesh? Nuk e mora vesh? Jam përpjekur të stakorëm shumë nga këto, se jam nga, shumë e mbi ngarkuar nga përditshmëria dhe kur gjëja absurditet e tila, dhe më thënë, në për media dhe në për gjëra, thjeshtë nuk, së mbaj më. Se më është të mëshme. Kështu që nuk e di dhe më thënë, pak të nga figurat publike duhet kishtë e ndërgjegjësi më të madhë, duhet ishin shembul, se normalisht janë ata që janë për ditë në ekrane, nuk kemi ne, edhe duhet ishte shembul. Dhe më pasaj, absurdi tjetër që unë shofë është që të mbash lokalet dhe restorantet hapur dhe t'i thush gjithë vërrini pa maskë tu, ndërkohë që në rrugë që je largë njëri tjetëri, se është dhe dimër, nuk kurse dalin shumë njërëzit, je me maskë. Nuk është të bën shumë sens. Jo, nuk bën sens. Unë nuk e di a këtë që në lokal nuk mbahet maskë. Jo, në lokal e restorante e i lirë që të rish pa maskë, kurse me mamin me babin makinë duhet bësh maskë. Më nuk rrimë ata në shpi pa maskë, po duhet të bësh makinë. Është i fasad shumë e shumë tuar, do me thënë, pak të si pas mendimi tim, që vetë fasad, se gjithë diçka praktike nuk është. Se ti i thua atyre të filores, do më thënë zënëzve të vejgjër që në bajnë maskë, a i do lozi me shokun, do e kapi maskën, do hajt buk, do e kapi maskën prap me ato duar që ka prej gjyra tjera, në nuk është fare higjenike maska. Sa herë duhet ndruar maska, Dalila? Sa herë duhet ndruar maska? Si është normalisht një protokoll me maskën? Si dhe ishte? Normalisht
teoritikisht deri në 6 orë janë maskat kirurgjikale, por që amundsohet që ti në këtë 6 orë nuk e prek maskën ta hequr dhe ta vësh, se po e preke nuk është se ka kuptim shumë, domethënë. Po për para se të bëhesh e mjeke, kur ndërroje që të bëhesh e mjeke, a e mendoje, e dije që do të priste kjo gjë, çfarë mendoje, si ishin pritshmëritë e tua, si ishte ëndra jote? Dhe më thënë, duke qënë se ne nuk është se kur ishim mbaruam gjimnazin dhe nuk është se si diku jashtë në bot në ofroj që do shkosh të kjo universitet, do bësh këtë punë, apo të bonin diçka në teren që ta shifnim për çak shumë. Ne gjitha ato ideale tona kena kryu nga televizori, nga filma, nga gjëra, dhe më thënë, unë kam dhe famë, mami dhe babin që janë të kushës mjekësis. Ata duke qënë se kam punu vetë në shtetë dhe privatisht pasaj më vonë, e dinin në të ngarkesën dhe s'ma kanë këshilu në i herë këtë, por duke ndje këto idealet që do ndimojmë njërësit e do bëjmë shkenë të ndë i këte. Pas taj është gënyu në fakultetë se mësoni me libra të emberit, pas taj kur dollu në punë, me fotokopje që rrëfë partia punës, edhe pastaj dollëm në punë edhe pa protokoll, pasi gjë thjesht do bëjë me ato pak ilaçe që kishe do bëjë punën edhe kaq nuk. Po si është të ardhmen, si e gjykon të ardhmen? Jam mërzitur, më dukesh pak e mërzitur. Jam shumë me zhgënjur nga sistemi, domethënë sepse nuk është se s'ka mundësi të bëhet, ka, por është thjesht të keq menaxhuar gjithë situata, domethënë nuk është se s'ka, ka mundësi të bëjnë gjërat shumë më mirë se kaq. Po duke u marrë me gjëra konkrete dhe praktike, do më thëmë, jo duke u marrë me sa bukur do duke me ne gjithë me maska në televizor. Unë fillova kursin e gjermanisht. Pashtoj, mund vjen keq që të rinjë të shkojnë, të largohen nga Shqipëria, sepse është pikërisht për ju ka nevojë vendi. Po prindrit edhe prindrit besoj, janë tashti në këtë fluksin e Covidit, janë dhe ata mjekë të angazhuar me... Janë data? Jo, mami është në pension, ka qenë dentiste, babi është infirmier në Burg dhe vazhdon aty, domethënë, edhe ata me ato pak masa që kanë. Po në Burg si është situata në Burg me Covidin? Çfarë thot babi? Tashi te Burgu te babi jam shqyrë deri tashi ka shpëtuar të gjithë, nuk e ka zënë. Shqyrë, po që ka në Burg pas ka qenë mami. Ata të tjerë nuk e di. Po pra. Po të pash ti je shumë më pëlqeu shumë se më duke shumë aktiviste të drejtave të njerëzit, edhe me të drejtat e kafshëve, edhe që je kështu që ke dëshirë të ndryshoj sistemi. Po pse nuk angazhohesh? Si është vetëm pse nuk gjen një grupim apo një mënyrë për të qenë më aktive? Në cilën fush për shembull, domethënë sepse bëj aq sa mundem dhe sa më lejon dhe koha, kam qenë për drejtat e njerëzit jam gjithmonë edhe shumë aktiviste në aty ku punoj, se nuk është se mund të dedikoj kohë më shumë se kaq. Kam pas punuar përpara, domethënë për përdorësit e drogës me injeksion, që advokonin për drejtat e tyre harm reduction dhe të gjitha me radhë ose për personat LGBTI. Po tash vetëm te puna aty, përpiqem ndryshoj gjendjen dhe në punë aty ku jam, po nga që njerëzit kolegët i ka përfshirë këtë pesimizëm i madh që ja dhe folëm ne çfarë do bëjmë pastaj, çfarë do ndryshojmë, kush na dëgjon ne, kush edhe nuk ngelem vetëm në fund. Po për jetën private. Të ngelë çiko për jetën private? Ti çik fare. Si është jeta në Lushnjë për shumë? Si është për një të ri të jetoj në Lushnjë? Për një të ri si ty mjeke që ke ëndra, ke dëshira, që qik e kufizuar, i qik më shumë e kufizuar të shi nga pandemia, po sërë se dhe më thënë otaj që jo do mbyllen lokalit në orën 10, nuk të lejojnë mua ndaj këtë, këtu në Lushnjë nuk se bërë një më përshtype se që në të mbyllen gjitha, këshu që. Okej, okay, unë mbyllen, dhe më thënë. Nuk është se ke shumë gjëra për të bërë, sërë se të ofron edhe qyteti shumë gjëra për të bërë. Kështu që unë praktikisht kohën në spital edhe në shtëpi, tash që na kanë ikë edhe ose mund të smuret një koleg që bëjmë zëvendësime, nuk kurse ke shumë kohë në shtëpi, punë, gjumë, ushqim, në lexim të vogël edhe punë prapë. Do është ritual që ke mërzitshëm, po që kaq kohë kemi tani. Sërse më vjen shumë keq. Po mirë, ti kur thuaj që disa gjëra mund bëheshin më ndryshe, përveç në ndërtimit të spitaleve të tjera, si mund ta organizoje ti? Si e mendon izolimin në shtëpi për shkak, si e mendon karantinën, e mendon si një zgjidhje të këtij problemi apo? Atëherë në momentin që po flasim tash në këtë lloj kohe, në shifrat, me sa po shoh fund paktën për nga përditshmëria e punës, po rriten në mënyrë të frikshme njerëzit, se s'kan qenë njerëzit shumë nuk jo disa si besonin, pastaj vera i la të gjithë pa maska, të gjitha nuk ishin shumë idenë që do vinte ky vrull i madh.
Dhe mendoj se në këto moment duhet mund të jetë çike domosdoshme karantina në mënyrë që të kufizohen një çik rastet, mos dalin njerëzit shumë nga shtëpia, se kemi pas dhe shumë nga ata që kanë qenë me Covid, që kanë qenë me tampon, me skaner, me të gjitha, edhe vinin pas një javë që s'duhet dilin fare nga shtëpia, se duhet ishin karantinuar, vinin në spital thjesht për vizitë, çka ke, jam i çik i dobët, se kanë dhe njerëzit frikë domosdoshmë të vinë në shtëpi. Kuptoj edhe këtë, po që duhet të çik më shumë ndërgjegjësim për njerëzit, domethënë. Duhet dikur që ti flasi nga ato figurat publike, të institutit shëndetit publik apo kushdo qoftë, domethënë, që ti flasi në mënyrë më të afërt dhe jo kaq zyrtare, që njerëzit ta kuptojnë rëndësinë të qëndruarit në shtëpi. Po mirë, ja po ta japun tashti, unë sigurisht atë rjetin tim të vogël që ka, po besoj se ti do përbësh shumë kuriozitet dhe interes, sepse je figurë e re tani dhe je shpesh i sinqert, kaq e çiltër. Bëj ti një apel, si do ja shpjegosh ti njerëzve që kjo është një sëmundje serioze? Atëherë, vetëm sot unë kam dëgjuar disa raste që i njihja vetë, do më thënë që kanë ndruar jetë, më shumë të re, që është gjë e tmerrshme, duke parë dhe njerëzit vetë po e shohin që nuk kanë më mundësi, do më thënë, as të trajtohen në spitalet ku banojnë, sepse shumë e vështirë për një njeri, për shumë që është nga fshatrat e Lushnjës, që ti do i thuash që do të çosh afërmin e vet në Tiranë. Ai nuk ka mundësi, se s'ka mundësi të jetë pranë ti, do shkoj, do i kushtoj më shumë e tjera të gjitha me radhë, domethënë. Kështu që vetëm zgjidhja është që duhet mendoj për njëri tjetrin, se nuk mund të mendoj më në këtë lloj pandemie vetëm në mënyrë individuale, si shpëtoi unë ose shpëtova unë dhe s'ka më mbaroj. Duhet mendojmë të shpëtojmë tjetrin në mënyrë që ta kufizojmë këtë lloj pandemie. Domethënë, nëse ka një ndërgjegjësim kolektiv për njerëzit që të mendojnë më shumë për njëri tjetrin dhe jo vetëm për veten, besoj se kjo është thelbi i gjitha gjërave, domethënë. Duhet të menduar në mënyrë më të përgjithshme, jo vetëm për veten. Po ilaçet, mora vesh i vitaminat, ilaçet shumë bazike që në përgjithësi nuk duhet kushtojnë shumë shtrenjtë, kushtojnë shumë shtrenjtë. Është e vërtetë që kushtojnë shtrenjtë, si të duken çmimet e ilaçeve? Po firmat farmaceutike po bën lekë çmendur, domethënë, e thon kështu. I kanë rritur çmimet, ë? Domethënë nga përpara Covidit dhe tani janë rritur çmimet? Janë shtuar në treg edhe ilaçe të reja që s'kan qenë, vetëm për domosdoshmërinë. Domethënë komplekt vitaminike që kanë të njëjtin komplekt vitaminik aty, kanë disa emra ndryshëm sepse janë firma ndryshme që i tregtojnë. Domethënë dikush më lir, dikush më shtrenjt. Po ti çfarë do t'i këshilloje një njeriu që nuk ka mundësi të blej ilaçe? Çfarë i këshillon? Tani, së pari unë këshilloj njerëzve që mos të duan të shkojnë gjithë me vrap, dua antibiotik ose dua këto ose dua ose siç na vjen urgjencë për shkakun, për çfarë erdhe dua një serum, ndërkohë që tensioni është shumë i lartë dhe nuk i duhet serumi. Do të thonë njerëzve jo të gjitha ato ilaçet e shtrenjta i duan. Unë kam pak të kohë, domethënë, ose me sa kam biseduar me kolegët në Tiranë apo kudo, që abuzohet shumë me mjekime. Domethënë jepen mjekime edhe, domethënë është disi edhe faj i mjekëve të caktuar që japin këto ilaçe pa vizituar fare pacientin, vetëm me WhatsApp japin recetë dhe të gjitha me radhë, pa vlerësuar të gjitha faktorët që ndikojnë te sëmundja, ose jepen hollues gjaku pa kriter. Domethënë që kanë dhe ato efektet e veta anësore. Nuk mund, ose njerëzit marrin receta nga njëri tjetri, ose ky kushëriri i më shkuruar me këto dhe unë kshu jam do marr këto. Edhe këtu lindin këto abuzime, sepse farmacitë ndalojnë të gjitha farmacitë, se ka dhe farmaci shumë të mira që ja shohin recetën me kujdes, e këshillojnë çfarë të marrë çfarë jo. Po që njerëzit edhe vetë nga frika e madhe marrin shumë mjekime, mbi ngarkohen mjekime edhe kurse kanë të nevojshme. Sepse Covidi nëse është në një fazë shumë të lehtë që ti ke vetëm pak temperaturë ose fare, mund të kesh vetëm pak kollë, me oksigjenin je shumë mirë, do të ke vetëm këtë dobësin trupore ose lodhjen e muskujve, nuk është se ke nevojë me marr antibiotik, domethënë, ose pa bërë asnjë lloj ekzaminimi, ti pa sigrafi, pa analiza e tjera me radhë, ti marrësh, nuk ke fare nevojë të marrësh antibiotik, apo është më tepër ulues gjaku. Domethënë kalon thjesht me vitamina, me një çik regjim shtrati edhe këshilla të tjera që nuk përfshin këto ilaçe të shtrenjta. Po ka raste për shkakun që një antibiotik mund t'i bëjë dikujt alergji. Mua vetëm ka ndodhur që unë kam bërë testin, e kisha bërë para disa vitesh testin e alergjisë, nuk isha alergjike ndaj asgjëje. Dhe befas kur bëra një ndërhyrje në dhëm, më dha mjeku, më dha dentisti antibiotik. Dhe sa po e mora, mu bëj një gjëndje shumë kryoa, një gjëndje shumë e kishë alergjike, dhe me njëherë duhet që qa dorë nga antibiotiku. Mirë, po kjo gjë, këtu në Gjermani, shënohet në kartën e siguracioneve dhe mjeku e din, që ofse unë kam një problem për të shkuar në urgjens, ti prej gjithë regjistrit tim, kartelës time që është atje, që ku jam alergjike, qëfar mund të marë, qëfar s'mund të marë. Si ndodhë në Shqipëri, se ndodhë, mund të ndodhë një taj gjë për shumë, mund të ketë
Po, ka ndodhur, tani normalisht kur je kur ke reakcion ndaj një antibiotiku, mund të zgjedhësh një antibiotik të një familje tjetër. Ama nëse vazhdoj të abuzohet me antibiotikë siç po abuzohet, njerëzit krijojnë rezistencë dhe nuk funksionon më asnjë antibiotik, edhe më ai më i fortë sepse ti ke abuzuar me këtë më parë edhe kështu. Po për alergjin pastaj zgjidhja vetëm është kjo që të kalosh në një antibiotik tjetër. Ka alternativa për këtë. Ideja është mos më abuzosh shumë me antibiotikët, sepse krijon rezistencë dhe nëse ti do kesh alergji nga një antibiotik, nuk mund të përdorësh një tjetër që i ke përdorur kot, do të thënë përpara se trupi jot ka krijuar rezistencë ndaj tij. Po nëse merr shumë oksigjen ose merr oksigjen në mënyrë të pa kontrolluar, çfarë ndodh me trupin e njerëzit? Atëherë, ka pasojat e mushkëria, nëse ti nuk ke fare nevojë për oksigjen dhe ti merr oksigjen me 10 litër për minutë zonë, domethënë mushkëria jote do dëmtohet më shumë se sa do përfitojë nga ajo. Nuk është, domthonë, oksigjeni duhet të ndikuar rreth të caktuara kur rreshi ulet niveli i oksigjenit. Nuk mund të marrësh oksigjen me saturime të zënë 97% se e ketë kopë, nuk është brenda normës. Po, ato zinxhirin e infeksionit e ndiqni, i pyesni njerëzit me kë janë takuar apo s'keni kohë fare kur ju vinë në urgjencë. Tash normalisht duhet të procedura, sepse jeni edhe juve në përsëritjen e kohës. Të gjitha këto kanë nevojë për kohë për t'u Po, bërë. gjurmim, tani neve na vjen rasti në urgjencë, hapim kartelën, bëj ekzaminimet gjithë me radhë, por pastaj rastin e referon, domethënë urgjenca e referon tek DSHP-ja, Departamenti i Shëndetit Publik, dhe ato pastaj merren me gjurmimin, kë ka takuar, ku ka qenë, kë ka pas me Covid, kë s'ka pas, edhe gjitha këto me radhë. Nuk e di se sa i bëjnë, por që teorikisht kështu duhet të funksionojë. E kuptoj. Nëse unë të falenderoj shumë. Ke dëshirë të thuash ndonjë gjë tjetër? Se ti, unë një përthirje të gjithë kolegëve, do më thënë të paktën, që po punojnë kushtet vështira, sepse po e shoh dhe vetë, që të ngrihen dhe të ngrejnë zërin për atë që i takon. Jo vetëm për kushtet e veta, do më thënë, në cilat po punojmë, që është, janë thuash paket vështira, po edhe për ato pacientët që kemi ne, që në fund ditës na vjen shumë keq, do më thënë, kur mund të humbi një pacient, mund të humbi jetën, një pacient, apo që të përkeqësohet gjendja dhe tjera me radhë. Se janë ca gjëra që nëse mjekët dhe infermierët dhe gjithë personeli shëndetësor bëhen bashkë dhe i kërkojnë çfarë duhet konkretisht, mund të arrijen, por që duhet shumë solidaritet mes njëri tjetrit. Po ti vetë, ke frikë? Nga virusi apo Nga nga virusi, nga virusi, po. Ke frikë nga është bërë një situatë e frikshme, po unë po përpiqem tashmë nga të domethënë, duke mos e menduar gjatë se për pasojat se çfarë do ndodhte, po thjesht domethënë me këto kushte që kemi, po të bëjmë, po mundohemi të bëjmë më të mirë me këto kushte që kemi. Se po e, nuk kam asë shumë kohë me mendu shumë, fatmirësisht për këtë. Po me kolegët, që e thomi aty, apo s'keni më kohë fare diskutonë, dhe më thëmë fluksi besi po shumë i madhe apo jo? Do më thëmë, lejtmotivi i gjithë ditës tonë, është kjo që mundurri është të mërshme, si po punojmë këshu. Pas e vindisht atjera të më radhë. Vjen shumë keq. Uroj vërtet që të shkojë sa më mirë çdo gjë. Të uroj dhe ty shumë sukses. Faleminderit shumë. Edhe pse unë uroj që njerëz si ty të vazhdojnë të qëndrojnë në Shqipëri, domethënë të bëjnë më të mirën në vendin tonë. Unë s'mund ta jap shembullin, unë s'mund t'jap mend në këtë drejtim se kam ikë vetë në Gjermani, po ti vazhdoje mësoj gjermanishtën. Shi dhe interesat e tua përveç të interesat e popullit, sepse mbi të gjitha përpara se ti jesh e Shqipërisë si e vetes tonë një herë, e kupton? Kur i dëgjon kolegët e tu në ekran, në transmetime live, sepse e shoh që ka prezencë të madhe mjekësh që japin, që flasin, japin këshilla, si të duket? Të duket e mjaftueshme ose si e gjykon? Do më thënë, jo, mire bëjnë, bëjnë shumë mirë që mjekët dalin, se duhet nërgjësime dhe mjekët janë ata që janë plan të parë që po hasen me këtë situatë, që është gjithmonë mirë që mjekët dalin dhe nërgjësojnë njërzit. Do më thënë, është gjithmonë mirë që të kesh një mendim praktik nga njërës që po e hasen vetë në ratë parë këtë loj pandemie. Të falenderoj shumë e dashur, ishte një bisedë shumë e bukur, uroj që të flasim herë tjera për gjërat bukura. Po, pra, faleminderit që ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Përqafoj fort edhe kurajo. Pafshim. Mirë pafshim.